Me cilin flamur, tha, në UÇK, tha, keni luftu. Mani more, ma more deri në këtë derexhe, deri në këtë derexhe, ti me ia bo argatën ai i cili don ty me të asgjësu. Sado që munduan ta nënçmojnë, sikur ishte rasti për dijetarin e shqiptarisë, trimin e burrnisë, se mos me kon me njoft vet personalisht, është diçka tjetër, po e njoh hoxhën e, e bekum shqiptarisë. Edhe nuk është rastësisht me kon i Shkupit. Këtu, kur dikush mundohet me të vnu nën grada, ai nuk e din se Allahu që është mbi tonë, ai veç t'i shton gradat. Prandaj le të dinë të gjithë, edhe ata që janë në hyqymet, edhe ata që nuk janë në hyqymet, se shqiptari nuk mundën me dashtë ma shumë se na cilët i bimë sexhde Allahut dhul xhelal. Vllazën të dashur, Zoti thotë në Kur'an, Minel mu'minina rijalun sadaku ma ahadullah alejhi, fe minhum men qada nahbehu, wa minhum men jentedhir, wa ma beddelu tebdila. Në gjuhën shqipe, ky citat kuranor, ky ajet i mrekullueshëm, Thotë Zoti, prej besimtarëve ka burra të cilët ia kanë dhënë besën Allahut, prej tyne ka, pra, prej tyne ka që e kanë krye emanetin, e kanë krye emanetin, e kanë përfundu misionin. Edhe ne të dashurit e mi, pavarësisht sprovave, sfidave, pengesave, misioni duhet të vazhdojë. Kush që e ul robin e Zotit në tokë nuk ka nëse Zoti robin e vet e ka ngritë në qiell. Nëse Allahu është me ty, krejt banorët e tokës m'u bo kundrejt teje, e besa me të pengu, e dynjon me ta ngushtu, le ta din i madh e i vogël, plak e i ri, gru e fëmijë, krejt çka ka kjo shoqëri, se Allahu xhennetin ka me zgjeru. Kur e arrestun Shejhul Islam Ibn Tejmin, i cili ka ndrru jetë në vitin 728 simbas kalendarit hixhri, tha mos menoni që muni me ma ngushtu dynjanë, se dynjaja është shumë e vogël në krahasim me xhennetin e Allahut. Kënaqësia, lezeti, mirësia, dashuria është tha në zemrën dhe në shpirtin tem. Ju tha, më izoloni prej njerëzve, a nuk e dini tha që ma jepni mundësinë me u kon me Zotin, që të unë them të e lyp. Ju tha më leni pa hongër e pa pi, ju nuk e dini tha se une i agjerohem Allahut. Ju tha më pengoni, tha ju nuk e dini se në pengesën tuaj më afroni me Zotin tim. Prandaj, të dashurit e mi, besimtari është gjithmonë krenar me dinin e tij. Sepse nëse e merrni e bojmë një analizë na populli jonë, besimtarët tanë, shqiptarët tanë, e merr edhe e vnon në një kandar i cili është kandar i drejtësisë, i paanshëm, i drejtësisë për cilën shpirti dhe zemra jonë e kupton dhe e realizon. E vërejnë se për çashtjen tonë kombëtare, më së shumti që kanë dhënë kontribut janë pikërisht hoxhallarët. Janë pikërisht imamllarët tanë, të cilët sot janë më të atakuarit në këtë drejtim, janë më të penguarit në këtë drejtim. Madje në çfarë situate vijmë na të dashurit e mi, kur bijtë e udbashave ja bojnë pyetje dijetarëve dhe njerëzve që kanë sakrifiku më së shumti për këtë vatan, për këtë din e për këtë imam, Me cilin flamur tha në UÇK tha keni luftu. Mani more, ma more deri në këtë derexhe, deri në këtë derexhe ti me ia bo argatën ai i cili don ty me të asgjësu. Si popull, populli jonë ka dinjitet, populli jonë ka integritet, është integriteti më i madhi shpirtënor dhe emocional, ai i cili nuk mundet me mujt epshin dhe egon e tij, edhe kajtën e tij, po flas në zhargonin popullor, edhe kajtën e tij, nuk mundet të dashurit e mi me kon krenar në tokën e tij. Sado që mundohen me vnu nër kamza dhe me pengu, misioni nuk pengohet, se ai e ka për Zotin, ai që e ka për Allahun, Allahu do ta ngrit, sepse fatkeqësisht një pjesë e tyne nuk tregohet qysh është. Pasha Allahin nuk spjegohet qysh është. A na tu konë gjallë që vetë e kena përjetu luftën e UÇK-së. E i sheh të dashurit e mi, tu të komplet realitet tjetër e shkrun. Po nuk është more ky realitet, po nuk thuhet more kjo. Ma more mos i hedh hi syve sepse janë do sy të cilët nuk vërbohen kurrë ata janë sytë e imanit. Misioni vazhdon. Sado që munduan ta nënçmojnë sikur ishte rasti për dijetarin e shqiptarisë, trimin e burrnisë, se mos me kon me njoft vet personalisht, është diçka tjetër, po e njoh hoxhën e, e bekum shqiptarisë. Edhe nuk është rastësisht me kon i Shkupit. A e dini pse? Sepse Shkupi 500 vjet ka qenë kryeqytet i vilajetit të Kosovës nën Perandorinë Osmane. 500 vjet. Edhe nuk i çon Zoti rastësisht burrat madje edhe prej katuneve dhe prej shehereve. Nuk i çon rastësisht. Gjithçka kanë porosi. Është porosi hyjnore prej Allahut. Por të dashurit e mi, këtu kur dikush munohet me të vnu non grata, ai nuk e din se Allahu që është mbi tonë, ai veç t'i shton gradat. Me rrena dallavere, ka mujt para 50 vjete, qysh na kanë rrajt neve, ja ishin ardhë do pupa, Prej Moske ishin vesh si hoxhallar, e ishin shku në Prizren, e tjetri ish shku në Llaushë, a tjetri ish shku atje në Cërnushë, a tjetri ish shku atje, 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 i kanë mësu popullin rrejshëm, i kanë rrejt, e kur s'dole, kush të ka thonë ty, a ke po ti, je ka puni shoki jemi, e ai shoki yt, ai shoki me bobën vet janë taku atje. Këto janë prralla han qeni arra. Ka kalu ai vakt. Na tash jemi në kohën e teknologjisë. Na jena tash në kohën kur mos mu pa unë plot vllazën mërgimtar kur s'i kom pa dhe kur s'um kanë pa live, po më ndojnë këtu e pej Amerike, pej Zelandës të Re, në Kanade, atje në Australi, pse mundësia në Facebook, në YouTube, në TikTok, mertok, ku ta di unë, të dashurit e mi, mundësia është e artë. Se na lidhëm me iman. E qashtu janë munua për Shaban Polluzhën të dashurit e mi. 45 vjet në shkolla kanë mësu kundër tij. Mirëpo kur u largu sistemi edhe zullumqari e pabesimtari prej këtyre trojeve tona, kush dol në shesh, shqiptarit sot kanë e don. Ku e gjen frymëzimin? Te kush e gjen frymëzimin? Ata i cili e kanë mësu nëpër shkolla 45 vjet kundër tij, apo ta i cili ka flejt tamam puna e tij në shpirt edhe zemrën e tij. Kjo matet me iman. Prandaj investoni imanin e juj. Investoni imanin tuaj. Duni dijetarët e juj. Mbroni ata me dua, me lutje. Respektoni ata, nderoni ata, se Allahu është i madh. Allahu është i madh. Prandaj na ka nderu, edhe na ka respektu, edhe na ka neru. Prandaj le të dinë të gjithë, edhe ata që janë në hyqymet, edhe ata që nuk janë në hyqymet, se shqiptarinë nuk mundën me dashtë ma shumë se na cilët i bimë sexhde Allahut Dhul Xhelal. Këto e kena të dëshmume edhe të evidentume me veprat tona. Njerëz më paqësor, më të dashtun, më të afërt, më sakrifikues për din e për iman, për vatan e për shtet e për dinjitet e për bereqet e për xhennet, vallahi s'ke me mujt me gjet as të lypsh me pishë e as me qiri.